Çmimet globale të ushqimit u rritën në nëntor. Kërkesa për grur dhe në produktet e qumshit shkaktuan rritjen e pandalshme që prej muajit qershor. Në matje që bën organizata e kombëve të bashkuara për ushqimin dhe bujqësin, indeksi I çmimit të ushqimit arritin vlerën mesatare 134.4 pik në muajin e kaluar. Çmimi I drithrave u rrit në 3.4% brenda muajit. Gruri arriti nivelin më të lartë për shkak të rreshjeve në Australi dhe pasigurisë eksporteve nga Rusia, ndërsa misri dhe orizi mbetën të qëndrueshme. Edhe qumështi u rrit për kërkesave të shtuara në tregje dhe nevojave për të siguruar furnizime, kryesisht për gjalp e qumësht pluhur. Ndërkaq, çmimet ndërkombëtare të vajit dhe mishit ishin të qëndrueshme. Nga Kina, raportohet ulje kërkesës për mishin e derit, ndërsa Australia rriti eksportin e deleve dhe shpendëve. FAO deklaron se janë 44 vende që kanë nevojë për ndihmë për ushqim nga jashtë, shumica e tyre në kontinentin afrikan.